gjej jo njerëz të lirë. Unë jam olë si ka sëmi nga Lazarati. Studenti inxhinierisë ndërtimit aktualisht dhe i punësuar. Jam këtu sot për të mbështetur qëllimet e kësaj proteste që si konkluzion por i kthen shpresën tek qytetarët. Kur erdha si student në Tiranë, vjeshtën e 4 viteve kaluar, bashkë me mua nisën rrugëtimin dhe 4 shokë të mi, që vit pas viti, një nga një, i mori me vete disa gomonja e disa të tjerë fundi kamionëve të kontenjerëve, për të kaluar kufirin për një jetë më të mirë. Jam në këtë protesti vetëm, pa shokët e mi, ashtu si që jam kur dalë, kur gëzoj dhe kur i dhërohem. Ndaj dhe sot, ndaj dhe shpesher, mendoj largimin tim pa kthim nga Shqipëria. Pasaj këthjelohem dhe mendoj se ai që duhet i iki nuk jam mun. Je ti Edi Rama. Ju dhe klika juaj e qelbur e korupcionit duhet alini këtë vënd njërë e më parë. Dhe jo ne, të rinë që mi disë njëmi sakrifisa që vuajt jesh, pa mundohemi të qëndrojmë tu për të quar në vënd amanetin e të parëve tanë. Urejtja e një populli që lëngonë, ka filluar të ngjis uraganin e lirisë, që po i kthen spreshtën shqiptarve se Shqipëria do të bëhet e nuk do ndalet.